Haklajt dhe Jao Sali kërkojnë të përballen me Berishën, duan të pyeten në rigjykimin e Hajdarit. Goditjet i kanë ardhur një pas një Sali Berishës. Në fillim, djali shkëlzeni humb gjyqin për gërdecin në Florida, pastaj apeli rihap çështjen e vrasjes së Azem Hajdarit. Përballjen me Berishën përposi Zeta Gjis që do të zbarë të gjitha vrasjet dhe urdhrat e shefit të ti, kërkojnë të dëshmojnë dhe Hamdi dhe Zylfia Haklaj. Do të pyeten përmes videokamerës ose përmes përfaqësimit me avokat, apo me nipin e tyre. I dënuari me burgim të përjetshëm për vrasjen e Azemit, Jao Salihi, kërkon të dëshmojë të vërtetën për ballë Berishës. Situata për ish-kryeministrin Sali Berisha nuk është as pak e favorshme, pasi kanë fryrë era jo të mbara nga perëndimi për të, kryesisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E para ishte humbja e gjyqit në një gjykat në Florida nga ana e të birit shkëlzen Berisha, i cili donte të hiqte njollën e implikimit në tragjedinë e Gërdecit, duke hedhur në gjyq autorët e librit Qen të luftës, të cilve ju kërkonte 60 milion dollar si shpërblim për prishje imazhi. Një proces i tillë në disfavor të Berishëve mund të sjellë dhe rihapjen e dosjes së Gërdecit nga ana e SPAK, duke sjellë një herësh edhe bërjen drejtësi për 26 viktimat e shpërthimit shtetëror. E dyta dhe më tronditëse për Berishën ishte vendimi i gjykatës së apelit në Shqipëri për rihapjen e hetimit dhe rigjykimit të vrasjes së liderit të dhjetorit Azem Hajdari me kërkesë të ish bodyguardit të tij Zeta Xhia. Përpos zbardhjes së vrasjes së Azem Hajdarit dhe dalje në skenë të vrasjeve dhe urdhrave të tjerë për vrasje nga ana e Berishës, pasi Haxhia ka premtuar të zbërthehet plotësisht. Një herësh Haxhia ka kërkuar dhe përballjen me gjyq me Berishën.